Modelja shqiptare pozon pa të brendshme, është kënaqësi të jesh grua. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Angela Martini është një modele shumë e pëlqyer nga publiku shqiptar dhe jo vetëm. Bukuroshja shkodrane e cila jeton në Zvicër është mjaft aktive në rrjetet sociale, duke postuar foto dhe video nga përditshmëria, si dhe eventet ku ajo merr pjesë. Së fundmi Modelja ka marrë vëmendjen e të gjithëve pasi ka pozuar pothuajse nudo me të brendshme ngjyrë të kuqe në dorë. Është kënaqësi të jesh grua, ka shkruar ajo në fotot e publikuara në rrjetet sociale. Në këto foto nuk mungojnë komentet e shumta dhe komplimentet për linjat trupre të jetë seksi që ajo ka.